Përshëndetje dashur miq, dritare televizioni, kthehemi me intervistën e ditës me Muar Malpeçin për të diskutuar fakt mbi zhvillimet më të fundit. Në një anë është protesta që zhvilloi Sali Berisha, a ishte një dështim, a ishte një sukses, çfarë prodhoi ajo protestë? Në anën tjetër, ajo që mori vëmendjen kryesore ishte që për herë të parë Sali Berisha urdhëroi të bindurit e vet apo besnikët e vet të digjnin Partinë Socialiste. Në anën tjetër ishte vizita e Erdoganit, mesazhet çfarë ajo solli, por dhe deklarata e fort që bëri nga Tirana duke sulmuar Izraelin. Për të folur për të çështjen, për të folur për arsyet e vizitës e Erdoganit, qoftë në Tiranë, qoftë në Beograd, dhe pse përjashtoi Prishtinën, kam kënaqësinë të kem në një lidhje Skype avokatin edhe njeriu në betejave politike, zotin Spartak Gjela. Avokat, përshëndetje. Mirëdita. Avokat, ju falenderoj për kohën tuaj. Do doja ta nisi më njëherë me mesazhet e vizitës së Erdogan ditën e djeshme këtu në Tiranë. Si e perceptuat ju, çfarë kuptuat nga ajo vizitë e Erdoganit ditën e djeshme? Vizitë rutinë ishte, nuk ishte ndonjë gjë të veçantë. Nuk tha ndonjë gjë të madhe. Por dihet miqësia e Shqipërisë me Turqinë është e njohur prej shumë vitesh. Dhe ai dha shenja miqësie. Po se çka biseduar me Ramën, këtë nuk e di. Mund të ketë pas një shqetësim politik që e ka diskutuar me kryeministrin shqiptar, por nuk e dim çfarë mund të jetë. Në fakt, avokat, gjatë ditës djeshme vetë Erdogan ka bërë një deklaratë fort nga Tirana ku ka thënë Izraeli kërcënim global, bota t'i bëj presion dhe Shqipëria të bëhet pjesë e saj. A ishte nevojshme nga Tirana që Erdogan të bënte këtë deklaratë? Nuk e ndalon dot. S'kishte se si. Ndoshta ka qenë e papritur për kryeministrin, se duhet ta paralajmëronte që nga Tirana nuk e bën. E çelën se ka që e bëri nga Tirana, e rëndësishme është e pranon apo se pranon kryeministri shqiptar, jo që flet ai. Ai ka drejt flasi ku doj. Po ky nuk i dha hapësirë. Të paktën aq sa kam ndjekur unë. Qofse kanë underground diçka atë nuk e dim. Po sa ndoqa unë, ky nuk i dha hapësirë Erdogan. Në funksion të kësaj, të Izraelit, ne kemi miqësi të thellë me Izraelin, si shtet. Ata na kanë përkrahur. Fakt, avokat, në qoftë se ne qëndrojmë në këto zhvillime, shikojmë që në këtë vizit, pas Tiranës, ai vajti vizitoi Erdogan, vizitoi Beogradin, duke shmangur Kosovën. Si e kuptoni ju këtë lëvizje të Erdoganit? E, i dha të kuptuar që në funksion të Kosovës jam asnjëherë, po jo në funksion të Shqipërisë. Për fakti që erdhi në Shqipëri ka ardhur në Kosovë, se ka marrëveshje politike të fort në mbrojtje në dy shtetëve, midis Shqipërisë dhe Kosovës. Kjo dihet. Por nuk ka që bën njëri, ka që bën kush Kosovës, se Kosova ka dalë pavarur me luftë botërore. E ka qiruar NATO-ja Kosovën, zëtëri. E dini jo këta. Por e funda e që. Kush të doj e pranon, kush të doj se pranon. Por që e ka qiruar Kosova, e Kosovën NATO-ja, kjo dihet. Avokat, por qovë se e marim në simbolik, fakti që Shqipëria me Turqin janë vënde miqe, por në fakt gjumin Erdogan e bëri në Beograd. Ka një do me thënje kjo për kontekstet geopolitike dhe për situatën e nxehtë që pëndodhet situata qofë në Balkan? Ne nuk mund të flasim, ju lutem, ne nuk mund të flasim me hamëndje. Në në tjetë edhe një vizite e parashikuar një muaj për para. Nuk ka lidhje ajo me botën shqiptare në Ballkanin Perëndimor, se Turqia nuk ka se si del kundër shqiptarëve në politikën e saj të brendshme. Ka marrë fund ajo. Avokat, nëse kthehemi tek aktualiteti i brendshëm politik shqiptar, protestën e Partisë Demokratike që në datën 7 tetor e ndoqët dhe si u duk? E ndoqët. Nuk than asgjë.
janë në krizë, zotre. Për Saliu nuk di ta nxjerri nga kriza, sepse nuk kupton esencën e asaj krize. Kriza e Partisë Demokratike është vetë Saliu. Do thonë ju pse. Është në ngratë në Amerikë. Si mund t'jetë kryetari një partije të djathtë në Shqipëri, vënd pro-amerikan, një person i cili është në ngratë në Amerikë. Për korrupsion dhe për gjëra tjera. Atëherë, ky njeri s'kupton, është trash apo është ilik. Pyetoni. O kjo është oliksi, o mos kuptim. Se ka bllokuar të djathtën shqiptare me një pozicion anti-amerikan. S'ka vlerë djathta. Pra, që e majtët dorin për shtetë vazhdimisht. Pra kjo është një prej arsyeve kryesore që Partia Demokratike nuk mobilizon dot protestues apo nuk mobilizon dot elektoratin gri. Natyrisht. Saliu është pengesa. Po Saliu pseri? Ka frikë nga procesi gjyqësor që është hapur. Po procesi gjyqësor pse e zvarit? Pse se bën gjyqin të vendosi çfarë fajsi e ka? Ose e pa fajshëm, ose me faj, që të shpëtojnë dhe të shpëtojnë dhe djathta, djathta ka fotë në krizë për interesin e ti. Dhe janë të gjithë e migje. Janë karaktere provinciale në politikë këto, zotre. Kur thua unë, dhe s'ka që më duhet mua partia, jashme. Është provincialism. Është mungesa theksuar e një koshiencë normale, duke mos përjashtuar rastin që nuk dim se përkëlluan Saliu. Duhet parë edhe kë... Ne kemi të dhëna, po, ne kemi të dhëna se përkëlluan, po nuk është vëndi këtu. Këtë të themi. Vazhdoni, keni gjë? Po, kam avokat, do doja të pyesa edhe për diçka. Ju jeni një si miri politikës, sepse keni qenë një nga aktorët kryesor të politikës shqiptare. Herë e parë që Sali Berisha urdhon besnikët e vetë për të djegur Partinë Socialiste. Çfarë mesazhi apo kërkon një pazar, apo çfarë fshihet pas saj lëvizje, sepse kjo s'ka ndodhur as në 97-ën, të paktën kur unë kam pyetur njerëz cilët kanë vite në politikën shqiptare ose e kanë djegur nga afër. Ne nuk mund të analizojmë dhe në çmëndurinë e njerëzit. Po e dim arsyen pse. Shturja mendore e Saliut është rreziku i tij për të dënuar me burg. Tanë unë jam profesionist, të gjithë pandehurit kanë devijacion psikik. Pse ka vënë kushtetuta dhe ligji që nuk mund të ketë akuzë penale pa një mbrojtës ligjor në një gjykatë? Sepse akuza penale është e vërtetuar nga analiza psikike e nivellit lartë, krijon devijacion. Këtë devijacion ka dhe Saliu. Ja, kjo është e gjitha. Në bazë dënimit, bendoj se do qetësohet. Ose dhe në bazë pafajsisë, nuk e dim se çdo vendosë gjykata.